jo rastësisht jeni sot të ulur në këtë panel. Po ashtu kemi edhe Klea Vugajn, antarën e kryesisë, e cila është një studente ekselente juridikut. Laerti ka marrë një përgjegjësi shumë të rëndësishme, që ka tani është drejtuesi strukturave të gjimnazit për Tiranën dhe patjetër po bën një punë të shkëlqyeshme, po mbi të gjitha këtë punë nuk do arrinte dot ta bënte pa të gjithë ju që jeni nga gjimnazët e mëdhaja të Tiranës, nga Ismail Qemali, nga Petronini, nga Qemal Stafa, nga Çajupi, nga Partizani, nga Sami Frashëri dhe nga të gjitha universitetet ikonike dhe historike të Tiranës. Po ashtu, dhe sadën e kemi edhe kryetare të grupit rinor universitar demokrat për Universitetin e Tiranës dhe është një privilegj shumë i madh që të kemi senatoren më të votuar të zgjedhjeve të Universitetit të Tiranës që na përfaqësoi të gjitha interesat e të rinjve të djath në fakultet. Profesor Dr. Sali Berisha, falenderojmë pafund për pjesëmarrjen tuaj, sado në kushte aspak le të themi reale, janë surreale, nuk e imagjinonim dot kurrë që do ishim në këto pozita për të biseduar me kryetarin e zgjedhur nga antarët e një force politike. Ju jeni një lider historik, keni 30, mbi 30 vite në politikën shqiptare, janë munduar të na anatemojmë ne të rinë, si kur jemi vetëm pas liderit, apo ndjekim liderit, apo mbi të gjitha po ndjekim një lider të vjetër. Jo, ne ndjekim vlera, dhe pikrisht duam ndjekim vlerat që besojmë se ju i keni, që janë këmgulja juaj, kokëforcia juaj, që nuk dorëzoheni kur dhe mbi të gjitha dhe mënyra se si ju e rishpikni veten për të zgjidhur dhe për t'ju adaptuar kohës dhe gjithë problematikave që ne kemi sot. Problematikat që ka Shqipëria sot nuk gjajnë as pak me problemet e vitit 90, kur pa tjetër ju dhe me liderin historik dhe tribunin e demokracisë Azem Ajdarit bënd të mundur që lëvizja studentore të kthej në zhvillime konkrete dhe të prekshme për shoqërinë shqiptare, që ishte pikrisht ai pluralizëm aq i vyer, aq i shtrenjt, të cilin u munduan këto 3 vjet të na e vrasin. Po ajo është betejë jonë e parë që fituam, ne e fituam betejën që ky vend do ketë pluralizëm dhe do e ketë këtë në përjetësi, sepse Partia Demokratike ju kthye antarëve dhe ju hoq Edi Ramës. I gjithë vendi, çdo segment i shoqërisë, secila grup mosh sot është në vështirësi. Pensionistët në gjendje skandaloze, me rritjet qesharake të shpërblimit për disa dekada punë e kontribut, përballë rritjes së tmerrshme të çmimeve. Profesionistët kaluan një moment të vështirë kur qeveria donte të fuste dorën thellë në fitimet e tyre, fitimet që i nxjerrin vetë prej ekspertizës dhe dijeve që kanë. Ende nuk u ka kthyer paratë që i ka marrë në mënyrë antikushtetuese tashmë. Studentët të pasigurt se çfarë i pret. Mjekët në shënjestër, mësuesit të pavlerësuar. Asnjë njeri normal nuk është sot i lumtur nën këtë qeverisje. Por për mua, vështirësia dhe brenga më e madhe është tek brezi jon, tek të rinjt, tek maturantët, tek studentët. Nuk ka një projekt, një ide, një vizion për stacionin tuaj të radhës. Dhe më e keqja është se me dy instrumentat kryesore që ka Edi Rama në dorë, synon të godas gjën më të rëndësishme që të rinjt brezi jon ka, që është fuqia për të kritikuar, për të kundërshtuar, për të reaguar, për të kërkuar, për të mos u pajtuar me të keqen, me padrejtësinë. Është pikrisht ky idealizëm që ju keni, vitaliteti më i çmuar i shoqërisë, vitaliteti nga ku vijnë ndryshimet e mëdhaja. Prindrit ton, më të rriturit, ndoshta për shkak të vështirësive, halleve, pengesave e momenteve të caktuara, e bëjnë një kompromis. Por kjo nuk ndodh me ne, dhe kësaj i druhet më shumë se asgjë tjetër një sundimtar që kërkon të mbaj pushtetin me çdo kusht. Dhe ajo çfarë bën ai është propaganda agresive, e dhunshme, dhe mbyllja e hapësirave për kontestim. Ai kërkon që ju të mos mendoni, por të pranoni suksese imagjinare të kësaj qeverie, dhe ju bombardon nga të gjitha anët me lajme të prodhuara nga i vetë. A i kërkon që ju mos jeni kreativ, të mos jeni kritik, por të pranoni realitetin si që a i e për cjell. A i thot se ju nuk jetoni jetën tuaj, me sakrificat e me limitet e me pamundësit e përdiqme,
ai thot se jetoni jetën që ai e vizaton me propagandën e tij. Ai bën të pamundurën që ju të mos e konsideroni si problem serioz për vendin lidhjet që kjo qeveri ka me krimin, me bandat më të rrezikshme në vend. Që ju ta kaloni pa vëmendje faktin se ai Edi Rama nuk lejon zgjedhje të lira e të ndershme, që prej tre mandatesh e ka bërë Shqipërinë vendin më të korruptuar në Europë. Ai pretendon që ju të mos jeni të shqetësuar për trafikun kriminal të mbetjeve të rrezikshme. Pra kërkon të vizatoj një botë ku këto plak të mëdha të shoqërisë që na ka lënë, mbrapa me integrimin dhe me vendin më të varfër në kontinent, të paraqiten sikur s'kan lidhje me ju. Një goditje tjetër që i bën ai brezit tuaj është modeli që ai promovon. Ju besoj e keni parë se janë bërë virale tashmë në rrjetet sociale, ku për fat ende Edi Rama nuk e kontrollon ato videot e atyre të rinjve të rejave që ka ofruar tani vonë në parti. Atë që tha se e meta Edi Ramës është se sakrifikohet shumë për popullin dhe ka lënë veten pas dore, Edi Rama i ka premtuar se do i lërë i partinë. Ndërsa tjetrën që tha se është 10 hapa para nesh e bëri zëvendës ministre. Pra i thot brezit ton që pushoni së menduari, pushoni se qeni kritik, tregoni adhurim ndaj meje dhe rrugët do ju hapen. Po pse? Kjo është Shqipëria që ju meritoni. Shqipëria ku ju po ndërtoni të ardhmen tuaj, ëndrat tuaja, ku besoni se do të keni nesër një profesion, një karrierë dhe një familje. E meriton brezi jon këtë tallje, këtë përbuzje, këtë mosvlerësim. A është e pranueshme që Edi Rama t'u thotë se ju këtë vend e meritoni të sunduar nga krimi, nga korrupsioni e paraja e pisët, nga mbetjet e refugjatët, dhe ku ecin përpara vetëm ata që adhurojnë sunduesin? Unë mendoj se ju nuk e meritoni këtë fyerje, këtë trajtim dhe këtë perspektivë. Dhe problemi është se duhet të ndërqejsohemi, që për të ndalur këtë çmenduri e kemi pikrisht ne në dorë. Votuesit e rinj, ata që për herë të parë pranverën që vjen, do t'i drejtohen kutive të votimit, ka në dorë fatin jo vetëm të këti brezi, por gjithë fatin e Shqipërisë. Shqipëria i ka të gjitha mundësit të jetë një vend i begat, me shanse për të gjithë. Një vend që nxit si për marjen, i det, guximin e të rinjve për të ecur për para. Një vend ku qeveria dëgjon kërkesat tona dhe jeton me aspiratat tona dhe nuk kërkon të shtyp e të sundoj, por të bashkë qeverisë me të vërtet. Një vend ku digniteti njeriu të vlerësohet, ku merita, puna dhe arritjet të përcaktojnë të ardhmen, të mirët e të Zotit të kenë mundësi të jenë dikushi, dhe jo të shkelen me këmbë nga një patronazhist mediokër që i ka dhënë partia pushtet. Ky vend të dashur miq, Shqipëria mund të jetë. Është tërësisht në dorën tuaj, të shokve dhe të miqve tanë. Mos u dorëzoni, ta shpëtojmë vendin nga ky kurth i rrezikshëm, ta kthejmë Shqipërinë tonë në rrugën e Europës. Ju falenderoj nga zemra dhe doja t'ja jap fjalën profesor doktor Sali Berishës. Faleminderit Besar dhe një përshëndetje për zemër t'ju, Desadës, Kleas, Leartit dhe të gjithë të pranishmëve në këtë takim shumë të rëndësishëm. Në një nga takimet më të rëndësishme